Rosti mbrëmshëm I ndodhur në kryqëzimin e rrugëve Anton Çetta dhe Yll Morina, ku 4 persona sipas policisë dëshohet se kanë marrë pjesë në shkëmbim të armatosur zjarri, ka shqetësuar banorët e lagjës. Ata prapa kamerave thonë se mbrëmë kanë qenë dëshmitar të ngjarës dhe shtuan se kanë qenë afër ku personat kanë shtënë me armë dhe kanë mundur të apësojnë nga bërshërit e armëve. Ndërkaq banorët mbrëmë kanë qenë dëshmitar të rastit ku si pas tyre një person ka shtjerë me 3 persona tjerë dhe janë djerë të rrezikuar. Ata prapa kamerës kanë thonë se kanë pasur fatë se kanë mundur të apësojnë nga kjo ngjarje. Në drejtorinë rajonale të policisë në Gjakov, thonë se në vendin e ngjarjes janë gjetur edhe gëzhoja të armëve dhe rasti është cilësuar si vrasje në tentativë. Në ngjarje janë gjetur disa gëzhoja, nga hetimet e para dyshohet se dy grupe kanë shtënë njëri me tjetrin edhe janë larguar në drejtim të panjuhur. Jemi në kërkim të tyre në identifikimin dhe arrestimin e këtyre të dyshuarve. Në konsultim me prokurorin e shtetit, është iniciuar rast të vrasjes në tentativë. Zëdhënësi policisë në drejtorinë rajonale Sheremet Elezaj thotë se të dëshuart ende nuk janë kapur nga policia dhe ende janë në arrati. Deri më tani, fatmirësisht, nuk është raportuar për ndonjë person të lënduar. Si thash edhe më herët, të dëshuarit janë në arrati. Nga hetimet e para, dyshojmë se në këtë rast janë të përfshirë 4 persona, edhe pse policia nuk kufizohet vetëm në informatat e para, sigurisht do të zhvillohen hetime, do të zhvillohen hetime dhe do të bëhet përpjekje dhe është të bëhet përpjekje maksimale për arrestimin edhe sjelljen e tyre, intervistimin e tyre në fakt. Ndërkaq burimet në policinë e Gjakovës I kanë thënë të vësyrë se njërën nga të dëshuarit që ka shtënë me armë është Endrit Berisha.